Domethënë, pika 5 është prapë interesante. Ka filluar një hetim në dhjetor 2020. Sot po hym në dhjetorin 2023, 3 vjet. Dhe ç'a thot shteti? Thot, un kam 3 vjet që jetoj, por po jetoj prap. Ora, një minutë më. Sa do jetosh ti më? Gjithë jetën time? Gjithë jetën do mbash me dyshim dhe me presion? Funksionon në ligjin shqiptar Statute and Limitations? Jo, ma, pa tjetër që ka limite, ma, pa tjetër që ka afate, pa tjetër që po. Pa ata kanë qenë duke shku drejt fundit afateve, dhe në mënyrën më të papërgjeshme, arrin në konkluzionin që po të marrë personin në hetim, që do të thotë, po hetoj prap. Që mund ta zgjas këtë status gjithë jetën dhe ti smëtuat do ta zgjë. Gjithë jetën, po më them edhe një 2 vjet tjerë apo. Mund ta bëj këtë. Të japin një hall vetëm ta kesh. Kjo është varritje. Kjo nuk quhet më ndjekje penale, kjo është përndjekje ligjore. Kjo është përndjekje, është ndaluar kjo. Në të gjitha konventat e hetimit është formuluar një term i tillë në praktikën juridike? Tani këtë praktika juridike, jo, këto ngjyra të reja që po na dalin nga çuditë e reformës, po kjo është përndjekje, ti nuk mund ta mbash dikë pafundësisht nën klimën e presionit, po hetoj, ose nën barrën që sill prova, un kam prova, dhe shto këtu edhe kontekstin që po bëj prapë mbledhje shqiptar, që marrin ca rrjeshta nga dosja, ja japin Medias X, pastaj marrin ca rrjeshta, ja japin Gazetarit Y, ja bëjnë pastaj Studios Z, dhe krijohet një ngjarje, një gjyq i madh popullor, një degenerim, një diskreditim masiv që, okay, doni të bëjmë dakord me ata që bëjnë gjykim. Unë e kuptoj që një politikan si Berisha ndoshta mund të ketë dhe element të karmës brenda. Berisha vetë ka bërë këtë gjë. Ka 30 vjet që e ka pas dhe e ka llapën e fortë, domethënë në kuptimin e gjykimit të tjerë, dhe tani ka një karmë, thotë, po mirë, si ja ke bërë tjerë, ta bëjmë edhe ne ty. Po kjo s'është drejtësi, apo? Kjo është akmarrje. Le të bëjmë dakord që është drejtësi politike, si ja kanë bërë dhe t'ja bëjnë, dakord, po ta pranojmë këtë, dhe unë do jemi parë, çdo vit do ta them, po, keni drejt, të bëni drejtësi politike, po e drejtësi ligjore. Me ligjin s'kan lidhje. Dhe kjo është një gjë që ti themi gjërat siç janë.